Welcome. Thank you. Vajza e presidentit amerikan Donald Trump, Ivanka, do të ketë një zyrë në shtëpinë e bardhë. Lajmin e ka bërë të ditur një burim pranë administratës, i cili ka saktësuar se vajza nuk do të ketë një titull zyrtar dhe asnjë rrogë për gjatë kohës që do të punojë në atë që njihet si krau perëndimor i shtëpisë së bardhë. Burimi konfirmoi gjithashtu të dhënat e publikuara më herët në media se 35-vjeçarja do të ketë akses në informacione të klasifikuara. Roli i saj do të jetë të shërbejë Donald Trumpit, të jetë syt dhe veshët e tij. Si edhe t'i ofroi këshillat e saj, është cituar avokati i vajzës nga Politico. Ivanka, që njëkohësisht ka edhe një linjë të saj të modës, do t'i bashkohet kështu bashkëshortit të saj, Jared Kushner, që është këshilltari i presidentit të Shteteve të Bashkuara. Influenca që mund të ketë çifti te kryetari i shtetit më të fuqishëm në botë ka ngritur pikpyetje për konflikt të mundshëm interesi. Gjithashtu çështja ka shkaktuar debate për përfitime të mundshme të bizneseve të Trump gjatë presidencës së tij. For Nightline, I'm Deborah Roberts in New York.